Tu kam një vepër arti që kam dalë tashes. Nu më pëlqen. Nuk është e bukur? S'është. Po si mendoni? Të re aty, ne jemi plaka. Po jo, si mendoni, është e bukur? Pëlqen si vepër arti? Na pëlqen obir, po. Është apandesiti i kryeministrit Edi Rama. O, pa na gjia më. Ore bir, na tromam. Salik. Salik ofroni. Sali ku vroni? Pensionist sa 100.000 ka pensionun. Do ja për 100.000 pensionin tënd për të. Po edhe vetën atje në Tufinun. Të vetë. Jo, është një apandesit i llojit veçantë që 3-4% e popullatës botërore e kanë këtë. Dhe ne kemi fatin që kryeministri jonë e kishte brenda këtë. Edhe hoqi. Dhe e hoqi. Vetëm edhe vetëm për ne. Ne çfarë ta heqim që s'kemi lekë. Ore e hoqi për ne. Te kanë xhirun, kanë xhir mua meshi. Do ta shes unë dhe gjithë lekët që do të merr nga ky. Ankan, do të shkojmë për buxhetin e shtetit. Mire ke birin e në pensionistët u aje, që t'i japim. Po kështu është apandesit i vërtet. Po, nga që kishtë veçantë i, mund të ketë pak më ndryshe. Se edhe me dy kokë, po kishtë ka me dy kokë, pasi nuk është me dy kokë. Edhe televizori, apandesit akut. Po çdo ditë duke ndjuar zorën qore të kryeministit. Zorën qore. Që shkojmë kudo që jetë, shkojmë zorra qore po na del para. Për zotin ai mërziten këtë vend. Ky vend kaq i bukur, kaq i mirë, o zot fal o zot. Pse kemi këta njerëz të ktil? O zoti ma tu përsa kurba. Në dorë në shumë sheshit moraliteti. Në në mjërë të te pruar. A ju shti gjatë të vend nuk ka në bërë. Thonë që ky të shëron shumë smundje të rënda. Po të përdorë është një pjesë të kësaj. No, na i shpistë të reqëna. A mani se nuk të mani ma shpistë. Ma dje, dhe psikologët e rekomandojnë që sa herë të dalësh nga shpia, po ta kesh si panoramë, kështu siç është. Ta vendosësh në shtëpi, në një mur aty. Ama tu bën të rënë në shtëpi. Dhe po ta shohësh çdo ditë, mëngjes para si dalësh në rutinën tënde ditore, ta shohësh tesën e marrë. Sa të bën votimet për tu bëftë nën aty, nuk di se çfarë të bën. Po ti marrësh herë, ti marrësh herë, s'ke nevojë. Ti do të dhiri kokë, do të dhiri zëmra, terra do të nxjerrë këta, syvet në gjumët. Nuk ka shumë se bleni. Jo, jo. Ju sugjeroj të merrni kredi. Do ta ble unë, do ta ble unë që kam 100.000 pension. Ma pensionin 500.000 lekë do t'ja blini. Do ta blini me. Ai na vdiq me 100.000 lekë. Edhe një vit. 10 vjet me 100.000 lekë. Me vetë tre nuk e dua. Jo. Shikoj moshë tretë që ka lënë që na dridhe dora. Moshë tretë kanë ngjitur se rinia kanë ngjitur. E ti ke rinia, po ikin e pleqtë, po ikin.